Organizata botërore e shëndetësisë njofton se shumë vende po raportojnë rritje të shtrimeve në spital nga koronavirusi. Ndërkohë, BSHE thotë se pandemia nuk ishte e barabart kur analizohet mënyra e reagimit dhe ndikimit në vende të ndryshme. Po thuajse 70% e rasteve të raportuara në botë javën që shkoi ishin nga 10 vende dhe gati gjysma e tyre ishin vetëm nga 3 vende. Drejtori i përgjithshëm i OBSHE-s foli për konceptin e njohur si imuniteti i turmës, duke lejuar virusin të shpërndahet, gjë që ai nuk e përkra. Herd immunity is a concept used for vaccination. Imuniteti i turmës është një koncept që përdoret për vaksinimin, përmes së cilit një popull mund të mbrohet nga një virus i caktuar nëse arrihet pragu i vaksinimit. Për shembull, imuniteti i turmës kundër fruthit kërkon vaksinimin e rreth 95% të popullatës. Për poliomielitin, pragu është 80%. Me fjalë të tjera, imuniteti i turmës arrihet duke mbrojtur njerëzit nga virusi, jo duke i ekspozuar ndaj tij. Immunity is achieved by protecting people from a virus, not by exposing them to it. Ndërkohë në SBA që ka numrin më të madh të rasteve me koronavirus, tubimet zgjedhore po vazhdojnë disa javë përpara zgjedhjeve të 3 nëntorit. Presidenti Trump i është kthyer fushatës që ndërpreu pasu i infektua me virus 2 javë më parë. Rivali demokrat Joe Biden vazhdon të kritikoj përgjigjen e zotit Trump ndaj pandemisë. Folks, Donald Trump's chaotic. Uheqja kaotike Donald Trumpit na kushtoi shumë, 215,000 vdekje nga COVID-19 dhe numri vazhdon të rritet. Zoti Trump insiston se vendin e presin ditë të mira. Tani jam duke luftuar për shrënjosjen e virusit, ndërtimin e ekonomisë dhe shpëtimin e vendit nga e majta radikale. Këtë javë kompania Johnson & Johnson njoftoi ndërprerjen e testimit të fazës së fundit të vaksinës për COVID-19, pasi një prej pjesëmarrësve në studim u diagnostikua me një sëmundje të pashpjegueshme. Prodhuesi i ilaçeve Eli Lilly & Co. njoftoi gjithashtu ndërprerjen e provave me antitrupa për shkak të shqetësimeve të sigurisë. Ndërkohë, shpresat e miratimit të një pakete të re ndihmash për amerikanët janë zbehur, ndërsa kryetaria e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi hodhi poshtë propozimin e shtëpisë së bardhë për 1.8 trilion dollar. Sipas analistëve, vonesat po shkaktojnë ankth në tregjet financiare. Mendoj se investitorët janë të zhgënjur nga fakti që Washingtoni nuk po arrin që para zgjedhjeve të jap vendit një paketë, e cila është shumë e nevojshme, veçanërisht për bizneset e vogla. Sa i përket Evropës, Franca regjistroi së fundmi një numër rekord të rasteve të reja. Presidenti Emmanuel Macron reagoi duke ndaluar çarkullimin gjatë natës në Paris dhe disa qytete tjera. Spanja ka 908,000 të infektuar. Në vendin më të prekur në Evropën perëndimore, vërehet lodhje emocionale tek personeli i kujdesit intensiv. Në Britani, kryebashkiaku i Londrës paralajmëron masa të ashpra, ndërsa rastet shtohen. Lajmet nuk janë të mira, të gjithë treguesit si numri i rasteve të reja, shkalla e rasteve pozitive, shtrimet në spitale dhe kujdesin intensiv, dhe rastet mes të moshuarve tregojnë se gjërat po shkojnë në drejtimin e gabuar. Masat përfshin kufizimin që ndalon grumbullimin e më shumë se 6 personave dhe ndalimin e lëvizjes pas orës 22.